Ish konkurenti për putën Albi Dhima ishte së fund mi ftuar në emisionin Ask Plus Në RTV ora ku foli për rrugtimin e ti në program Moderatori Ronaldo Sharka i kujtoj finalin e Big Brother VIP ku Albi ishte i praneshëm duke për tefë për Donaldin A i e pyetin se kjo e ka penalizuar nga përputhën, gjithë të cilën Alvi e hodhin me njëherë, poshtë. Duat rokisje për Donaldin, me ndonë që pas këtyre duat rokitjeve, të ka thënë Olsa, del nga programi, i tha Sharka. Jo, nuk ka lidhje fare, ne imi njerës të rritur, njerës të përgjeshëm dhe gjithë se cili ka të drejtën e vetë. Madje, realisht, E jo për çështje furçash. Unë jam person që jam shumë i njohës dhe realisht duhet të jem shumë i njohës dhe falendërues, sepse më është dhënë një mundësi që jo të gjithëve mund t'ju jepet. Rrugtimi nuk e përcaktojnë të tjerat, por e bëm vetë, u përgjigj Albi Dhima.